që të bënte një slogan për ushtrinë amerikane, dhe ai përdori macën e tij. Dhe e fotografoi macën në disa pozicione për ta krahasuar me një ushtri, dhe i thotë atyre që duhet të jeni vigjilent, të qetë, të shpejtë dhe vrasës. Dhe çdo foto përkon me shprehje që Gjon Mili ia përshtat ushtrisë amerikane. Aty është gati për sundë dhe pastaj është sundë në të fondë, është vrasës. Në shkencën e ka e ka këtyrë në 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 në